Sala në përmjet ekranit gol gjyqtar dhe Rami në ajt në finishën keni mund topi merë nga Bogdani në pom Bukurej Nisë Çani qoj Bogdani Godet pa besuat një super gol një gol pa parë dhe Rami një gol fantastik një kërshim i tosën e suksesi e në Bogdani një gol europian Nikoli pa besuese Në të vërtet Nikoli ma E në po tani tani Të kini këti shpresa dhe këtë Të kini këti sy të drejtuar të ka i Dhe Nikoli i jashtë të korqëm Shqipria 3, Kipro 1 Dhe fitoria është pa besim e madhe Ta shojmë një njëra të korqë Ta shiojmë A të korqë fantastik Të mrekulueshëm Nikoli i tipit të Bogdani Prezentacionin, ka të një në faqë, për të nga djetë falenë, për kjo nuk le fare. Kjo është doli, një euro gol, një gol spektakular, një gol i jashtë zakonshëm, një fitore madhe, një nisje me një këmbë të mbarë, nga shpresuar që edhe pas sa ditëve në Zvicër, të kryejmë të njëjtën paraqitje. 3-1, fitore tashmë, ndërruar miq që nuk diskutohet, e entuziazëm i jashtë zakonshëm. Një entuziazëm që kishte shumë kohë, që nuk përjetohej në Qermal Sava dhe ja tashmë në përmjet ekranit televizion shqiptar, në përmjet ajt e finishën, ekskluzivisht, drejt për drejt, për të gjithë të ata që duan të përfaqësuese. Vitari kontrolon në orën,